Një atentat me armë zjarri ndodhi mbrëmjen e kaluar në qytetin e Durrësit ku viktime plumbave mbeti 29-vjeçari Ermir Dedja. Policia nuk ka identifikuar ende autorët të cilët vijojnë të jenë të lirë. Kryeministri Rama është irrituar me disa kandidatë për deputet që ngrenë dyshime mbi procesin e numërimit të votave. Me anë të një mesazhi ai u tërhoqi vërejtjen mbi këto pretendime. Pas një bisede telefonike me presidentin Vladimir Putin, presidenti SBA Donald Trump ka deklaruar se Rusia dhe Ukraina mund të nisin menjëherë negociatat e paqes. Zonja dhe zotërinj, përshëndetje dhe mirë se keni ardhur në edicionin informativ këtu në TV Adeo. Një atentat me armë zjarri tronditi Durrësin pak minuta pas mesnatës së kaluar, ku nga breshëria e armëve në lagjen numër 18 humbi jetën 29-vjeçari Ermir Dedja. Autorët nuk janë identifikuar ende, teksa viktima është një personazh i njohur për autoritetet dhe shkuara e tij kriminale mbetet një nga pistat ku po hetohet. Një atentat ka tronditur qytetin e Durrësit pak minuta pas mesnatës së mbrëmshme. Ermir Dedja është 29-vjeçari që u ekzekutua nga breshëria e armëve në lagjen numër 18. I riu i qellua me armë teksa po ecte në këmbë dhe humbi jetën në spital si pasojë e plagëve të marra. Sipas njoftimit paraprak nga policia, ngjarja ka ndodhur në rrethana ende të paqarta, ndërkohë që grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe identifikimin e autorëve. Mësohet se Dedja nuk ishte një emër i panjohur për autoritetet. Ai ka qenë më parë i arrestuar në vitin 2015, i dyshuar për shitje të lëndëve narkotike drejt 2 shtetasve nga Hasi, që synonin të trafikonin në Kosovë. Po ashtu, në vitin 2017, Dedja ishte ndaluar për përkrahje të autorit në një plagosje, si dhe përmbajtje pa leje të armës së ftohtë, pasi gjatë kontrollit fizik ishte gjetur një thik. Për momentin, policia po heton pistat e mundshme të atentatit, përfshirë dhe të kaluarën kriminale të viktimës, si një nga shkaqet e mundshme të ekzekutimit. Përfundimi i procesit të numërimit të votave nuk i ka kënaqur të gjithë socialistët, një prej të cilave është edhe Blerina Gjylameti, e cila humbi mandatin përballë kandidate Solta Xhaxha. Gjylameti kërkoi rinumërim të votave duke ngjallur dyshimet e procesi, por kjo gjë ka irrituar kryeministrin Edi Rama, i cili me anë të një mesazhi u kërkoi që të mos veprojnë në këtë mënyrë. Rama ka dërguar një mesazh në grupin e komunikimit të deputetëve, ku ka shprehur pakënaqësi ndaj kërkesës së Gjylametit për rinumërim të votave, pasi humbi mandatin e saj përballë Olta Xhashkës, teksa kjo e fundit përmbysi rezultatin pas numërimit të votave të diasporës. Në një mesazh të qartë, Rama i ka kujtuar kandidatëve të Partisë Socialiste në të 12 qarqet e vendit se gara mund të përfundojë me humbje, por digniteti nuk duhet të jetë pjesë e kësaj humbje. Mesazhi i Ramës ka marrë njoftim me trishtim për disa iniciativa individuale për të kërkuar filmime, rinumërim me ku diun se çfarë për votën preferenciale. Natyrisht që s'mund të ndaloj askënd të veprojë në kokën e vet, por duke qenë se këtu në këtë dritare jemi ende një skuadër dhe unë dua që kështu të mbetemi, do të këshilloja që të mos i hyet asaj rruge. Sepse së pari, humbja një gare s'mund të bëhet shkak për të humbur dhe fytyrën, kur në fakt nuk ka asnjë shans, zero, që me të gjithë ata sy mbi ekrane, të ketë devijime votën e përmasa që do të mbushin e hendekun e kujt do qoftë me ata që kanë dalë fitues, jo me 10-20, por me shumë më tepër vota diferencë nga pasuesit në klasifikim. Së dyti, kjo do të thotë të hidhet hije dyshimi mbi njerëzit tanë që kanë qëndruar pafundësisht në përtryeza numërimi e që nuk e meritojnë kurrkund një hije të tillë dyshimi për kontributin e tyre të madh. E së fundmi, përfytyrojeni vetes se sa keq do të ndihet kushdo që do të hyjë kësaj rruge, duke u shqyrë qenë mediatike, kur në fund mali i mbashur mund të mos pjell asnjë mi. Një ngjarje e rëndur regjistrua ditën e djeshme në burgun e Fushkrujës, ku i arrestuari Qani Muça i dha fundjetës duke varur veten. Nëpërmjet kronikës në vazhdim, do të keni mundësinë të njiheni me historinë e tij prekse që pasqyron dështimin e një sër institucioneve shtetërore. Ditën e djeshme në 19 maj 2025, në burgun e Fushkrujës, Qani Hamit Muça, një qytetar i varfër dhe i harruar nga institucionet, i dha fundjetës së tij duke u vetvarur në tualetin e dhomës së paraburgimit. Ai nuk ishte vetëm një i paraburgosur, ishte viktime e një zinxhiri dështimesh institucionale që duhet të trondisin çdo ndërgjegjje publike. Historia e tij është tragjike dhe alarmuese. Shtëpia e Muçës u shem nga IKMT-ja, me një akt që shpesh ndodh pa transparencë, pa ndeshmëri sociale dhe pa zgjidhje alternative për familjet e prekura. I dërmuar nga humbja e strerës dhe i zhytur në dëshpërim, ai reagoi dhunshëm ndaj forcave të ndërhyrjes, duke qelluar me armë një inspektor, një akt i rënd por i lindur nga një krizë e thellë jetësore. Nga ai moment nisi një trajtim që nuk ngjante me drejtësinë, por me një ndëshkim, arrest, paraburgim dhe më pas braktisje në një sistem që nuk e njohu kurrë si një njeri në nevojë për ndihmë psikologjike, por vetëm si një dosje për t'u firmosur. As policia, as prokuroria, as gjykata dhe as drejtoria e burgjeve nuk reaguan si duhet për të kuptuar gjendjen e tij emocionale, pas një traume kaq të madhe.
Kjo vetvrasje nuk është thjesht një rast i izoluar, është pasqyrë e një shteti që ka më shumë fadroma se sa ndihma sociale, më shumë pranga se psikiatër, më shumë zyrtar që firmosin se sa njerëz që dëgjojnë. Një sistem që ndërton mekanizma për të shtypur qytetarin e brisht, jo për ta mbështetur atë. Kjo ngjarje kërkon një hetim të thelluar dhe të pavarur për të analizuar çdo hallk të këtij zinxhiri institucional që dështoi të parandalojë një tragjedi, sepse nëse drejtësia nuk arrin të mbrojë jetën, atëherë nuk është drejtësi, është indiferencë e strukturuar, është abuzimi i heshtur me pushtetin. Qani Muça nuk duhet të vdiste në qeli, ai duhet të dëgjohej. Një emigrant shqiptar 36 vjeç është gjetur i varur brenda një magazine në zonën e Trianvos në Greqi, në rrethana të dyshimta. Mediat greke raportojnë se trupi i viktimës ishte në gjendje të dekompozuar dhe tashmë është dërguar për autopsi në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Larisa. Një 36 vjeçar shqiptar është gjetur i varur dhe në gjendje të dekompozuar brenda një magazine në zonën e Trianvos në Greqi. Mediat në vendin fqinj kanë raportuar se i ndjeri, identiteti i cilit nuk është bërë ende me dije, punonte si punëtor tokash në këtë zonë. Identifikimi i trupit u bë pasi disa miq të tij kontaktuan me median lokale greke dhe e njohën atë nga përshkrimi dhe imazhet e publikuara në një raportim të mëparshëm. Ata ishin në kërkim të tij prej ditësh. Me herë pas kësaj, policia greke njoftoi familjen e viktimës në Shqipëri dhe nisi procedurat për identifikimin e plotë të tyre. Trupi u gjet në një magazin pranë një rruge dyqësore, në një vend jo lehtësisht të dukshëm. Zbulimi u bë nga një qytetar që kishte materiale ndërtimi në një truall aty pranë dhe ndjeu erën e rëndë që vinte nga godina. 36 vjeçari ishte varur me një litar shumë të hollë, të ngjashëm me ata që përdoren për vreshtat. Mësohet se litari është këputur nga trupi dhe ka rënë në dysheme. Nga hetimet paraprake rezulton se magazina mund të jetë përdorur her pas here si stre nga persona të panjohur. Trupi ishte në gjendje të avancuar dekompozimi, gjë që sugjeron se vdekja ka ndodhur të paktën 5 ditë më parë. Autoritetet kanë përjashtuar mundësinë e një akti kriminal dhe pajtojnë të gjitha pistat. Trupi është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Larisa për autopsi, me qëllim përcaktimin e saktë të shkakut dhe kohës së vdekjes. Rusia dhe Ukraina mund të nisin me njëherë negociatat për armëpushim, kështu ka njoftuar presidenti amerikan Donald Trump në një postim në rrjetet sociale. Kjo deklarat vjen pas një bisede telefonike me presidentin rus Vladimir Putin, i cili po ashtu ka konfirmuar se është i gatshëm për bisedime. Presidenti amerikan Donald Trump njoftoi se Rusia dhe Ukraina do të nisin menjëherë negociatat për një armëpushim dhe për t'i dhënë fund kësaj lufte 3 vjeçare, pas një telefonate 2 orëshe me presidentin rus Vladimir Putin. Putin konfirmoi gjithashtu se Rusia është e gatshme të punojë me Ukrainën për një marrëveshje paqe dhe tha se është rënë dakord të punohet për një memorandum mbi pikat kryesore të një marrëveshje të mundshme. Trump në një postim në rrjetin e tij social Truth Social deklaroi se Vatikani ka shprehur gatishmërinë për të ndërmjetësuar bisedimet. Le të nisë procesi, shtoi ai. Presidenti i Ukrainës Zelenski nuk ka komentuar ende publikisht mbi nisjen e bisedimeve, por një burim tha se ai ka biseduar shkurtimisht me Trump para telefonatës së këtij të fundit me Putin. Ndërkohë zëvendës presidenti amerikan J.D. Vance paralajmëroi se SBA-ja mund të tërhiqet nga procesi nëse nuk ka vullnet serioz nga Rusia për paqe. Trump ka pretenduar prej kohësh se do të sjellë një fund të shpejtë të luftës më vdekjeprurse në Europë, që nga lufta e dytë botërore. Nga ana tjetër, Putin tha se synimi kryesor është eliminimi i shkaqeve rrënjësore të krizës dhe falenderoi Trumpin për mbështetjen e tij në rifillimin e negociatave direkte me Kievin. Pavarësisht kësaj, liderat e BE-s kërkojnë që SBA-ja të bashkohet me ta në vendosjen e sanksioneve të reja ndaj Rusisë për refuzimin e armëpushimit, ndërsa forcat ruse vazhdojnë të avancojnë në Ukrainë dhe kontrollojnë aktualisht rreth 20% të territorit. Valeria Marquez, një influencer e 23 vjeçare nga Meksika, u vra brutalisht teksa ishte duke zhvilluar një live në TikTok. Ajo e parandeu se diçka e keqe mund t'i ndodhte dhe këtë gjë ja shpreu mikeshave të saj që ishin të pranishme, kur vetëm disa çaste më vonë ndodhi atentati. Një ngjarje tronditse ka shokuar shtetin Jalisco të Meksikës, ku influencerja 23 vjeçare Valeria Marquez u vra brutalisht gjatë një transmetimi të drejtë për drejtë në TikTok, në sallonin e saj të bukurisë. Ajo qëllua për vdekje me 2 plumba në kokë dhe 1 në gjoks, duke ndruar jetë në vendngjarje. Ngjarja nisi kur Valeria mori dhurat një derkuc roz prej pellushi, të cilin nisi t'ia tregonte ndjekësve të saj gjatë live streamit. Gjatë kësaj kohe, ajo shfaqi një ndjesë ankthi, duke shprehur dyshime se diçka e keqe mund të ndodhte. Në biseda me shoqet, njëra në telefon dhe tjetra e pranishme në sallon, ajo u ndalua të largohej nga aty, pasi u tha se një surprizë e madhe po vinte për të. Vetëm disa minuta para sulmit fatal, Valeria shprehu shqetësimin në transmetim. Po sikur të donin të më vrisnin, apo të më merrnin me vete, tha ajo, pa e ditur se frika e saj do të bëjë realitet vetëm pak sekonda më pas.
Duke mbajtur në dorë lotrën prej pellushi, ajo u kthye nga kamera, vendosi duart në gjoks dhe në bark dhe u qellua për vdekje, ndërsa shoqja e saj rrëmbeu telefonin dhe mbylli transmetimin. Sipas autoriteteve, 2 persona me motorciklet hynë në sallon. Njëri prej tyre e pyeti nëse ajo ishte Valeria dhe pasi mori konfirmimin, e qelloi me armë zjarri. Hetimet paraprake kanë ngritur dyshime për një lidhje të mundshme që Valeria mund të ketë pasur me një kartel droge, që ajo vete përmendte shpesh si një kërcënim të mundshëm. Megjithatë, deri tani, prokuroria nuk ka prova të mjaftueshme për ta lidhur drejt për drejt vrasjen me ndonjë grup kriminal të organizuar, dhe krimi është quajtur krim për shkak të gjinisë dhe mendohet se është kryer nga 2 vrasës me pagesë. Zonja dhe zotrin, ka qenë kjo gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkë mirupafshim.